ndryshimet e sistemeve kanë sjell ndryshime edhe qoftë në letërsinë që shqipe që është zhvilluar në Kosovë, qoftë në letërsinë shqipe që është zhvilluar në Shqipëri. Madje në fillim dhurata nëse kujtohet kur kemi bërë tekste, ne nuk e quajmë, ne quajmë letërsi shqiptare tonën dhe quaj letërsi kosovare, besoj ju kujtohet që më pas pasaj u hoq kompletën fund fundit është letërsi shqiptare pavarësisht nga gjithë zhvillimet që ka ndodhur dhe gëzimet e gjithçka tjetër dhe për kushte të ndryshme. Profesor, ju keni thënë që nocioni modern nuk është i kushtëzuar historikisht, por bëhet shenjë e periudave të ndryshme, stilistike dhe letrare. Por në fillim të shekullit 20, ky nocion shenjon një koncept të caktuar krijues. Në këtë kontekst, deri ku shtrihet për ju letërsia moderne shqipe? A mund ta përdorim këtë emërtim dhe për gjysmën e dytë të shekullit 20? Po në Kosovë, me që nëse kemi dhe zhvillimet të ndryshme. Do të përpiqem të jem sa më i qartë që është e mundshme me këtë auditor në këtë formë. Po problemi modernës, letërsi moderne, edhe formacion stilistik letrar modern janë tri fusha, nivellet e shënimit janë ndryshme. Moderna në trekonshin e famshëm antikitet shekulli i mesëm, edhe moderna janë klasifikim kulturor universal. Është kritje të saj. Jemi në nivel të klasifikimit kulturor universal. Ska të bëjmë letërsi nacionale me epoka historike kulturore. Pra është kritje të nivel tjetër. Modern, si kuptimi parë, pra gjindet edhe në antik, diçka që bëhet më ndryshe ose rrin nga ajo që ekziston, që është për te historike në kuptimin e prodhimit të nocionit që lidhen vetëm me letërsinë. Niveli tjetër është moderne ose letërsia moderne si formacion letror stilistik, së është më kulturor, sepse kur të bisedojmë dhe të shohim pak, besoj e bojmë ma qartë, të gjitha shqyrtimet kritike letrare, edhe ato me pretendime historike letrare, të ne ende bëhet historia letërsisë, edhe se histori më shumë se histori kulturës se letërsie. Me kritere kulturore më shumë se estetike. Por ne e trashegojmë këtë mënyrë të menduarit, pra ndaj edhe ekziston në, e kemi ndëgju në përshkolla, në për librat, leximit, librat të rekomenduar e tjera. Tjetër është, të këthejmë në si formacioni letrare me që përshë, se në tri nivele unë përshë problemin që përshë të rëti, për me bo pak ma të qartë. Se ne kemi pas përdojnë profesorë dhe termin letërsi bashkohore dhe tani ka kaluar në letërsia i gjysmës. Po bashkohore i kanë thonë, ajo sështë cilësim letrarë, po është gjithmonë i kanë thonë ato me qëllën jenë balafaqu. Kategorizimin letërsi vjen a posteriori gjithmonë. E ajo është e pakulluar si gjithmonë e fundit të i thujo se bashkohore, jo pse është si letërsi ma bashkë kohore se tjetra. Po pse s'ko emën ende, cilësimi vjen në të gjitha dijet, cilësimi vjen mas kërkimit e mperi. Edhe në letërsi. Po shpesh nga gatrojnë këtë termë. Etiketa, nuk nga gatrojnë. Jo, shpesh në gatrojnë edhe në zënsit në njerë janë edhe... Po në zënsit për pande i vi në shkollë me mësuese, me ditë gjitha qalipi në shkollë... Sepse shkrimtari mund të shkruaj sot, ne i quajmë shkrimtar bashkohor dhe mund tjetë një shkrimtari cili shkuar me një stil komplet... Ajo është pun tjetë të stil... Imbizues ose... Po... E po aty vim tash, po vim, do t'i shojmë. Pra, kur pretendohet një sistematik pe qujënë, e letërsisë shqipe, e vlerësimit, atëherë do mëzdo, jënë do primesa historike, sepse nuk lindë nipi para gjyshit, po në letërsi e zbulën gjyshin nipi. Me vetit veta, kështu ndodhë. Paradoksin e Borgesi e ka dhonë, po shumë e sakt kjo. Në literaturë, trashëgimia ringjallet dhe ky i ardhshmi e zbulën vjetrin, dhe më dhonë, është akronologi, në letërsi kjo funksionon, kini kujdes, dhe më thonë,
Tash jemi te formacionet stilistike të cilat dalin si nocionet vlerësimeve të teksteve konkrete, të tëra, të gjithme, të gjithave. Dhe ky masanej në këtë sistem, unë shoh një formacion stilistik të letërsi Shqipe që quhet letërsia moderne Shqipe. Ma në fund, ka 30 vjetë që unë atë emën, mu më vjen mirë që atëherë ka qenë emën i cilësht. E ka pos konotacionin e të keqës. Jo të doptës, po të keqës. Me kategori e mire keqës. Sot s'ka birnone, as në Prishtinë, as Tiranë, që thot moderne ashtë e keqës, bile zgudzojnë me thonë, edhe nëse e mendojnë. Pra, ka triumfu kja në kulturën e mësimit, të edukimit, të vlerësimit letërsisë, që për letërsit duhet të flitet jo me kriteri etike, jo me ideologike, po mas pari estetike, elementet të tjera janë atë. Pra, ekziston për mua një formacion letrar që quhet letërsia moderne Shqipe. Jam përpjek vetë me një student madhë ta bëj këtë punë, edhe studime tjera, unë mendoj sot kërkush, nëse ata, se tash vjen edhe problemi etik personal, ata që i kanë marrur një tradit jetësore edhe që komunikimit publik për letërsin, të thonë që modernizmi është i keq, e ka pak fështirë me borë të limin, me akulpa njërzit e me që mbojnë, po këta edhe nuk mbojnë, fatë. Pa, këtu është problem. Kështu që unë mendoj që rritë për më duke deri në nivelin e dytë e kuptuam paka shumë pse moderne si epokë kulturore universale, pse moderne si formacion cilësti. Pashi po vim të paka shumë me, po të interesan ty që ishe kështru pyetjen moderna në letërsinë e shekullit 20, shkurt me ra. Po, a mund ta përdorim ne, se ne kemi nisur dhe themi në gjysmën e parë ne i quajmë letërsi moderne. Ku shkon pasaj, çan dotmë? Sepse ne pasaj themi letërsia në gjysmën e dytë të shekullit Shqipe dhe tash i kemi filluar dhe shekullin tjetër. A, jo, që... Prandaj, është... Me një herë të ta krijoj, me këto kriterje, unë që kasha shekullin 20. Po e quajmë të shekullit 20, po e quajmë mas na imi janë, që shdo një? Se është letërsi mas në 1900 në imi vdes, një vjetë ma herët lindë lezgushit. Nuk është vetëm datë me linjumë, kjo është kulturore, të ne është datë letërore, mësë me qenë nuk e përmendi. Jënë vitet kër na imi shkën, edhe në byllë, gjithë gjithë që ka shku, në byllë na imi, s'kam vetë kur gjë mas asaj. Kryhet romantizmi tipik shqiptar në byllët me na imi. Kur është zohët. Ky kalimi shekullit është për letërsin dhe fishe shajumë, ne, sepse fillojnë të shkruin brezi arshëm i, hajde, kushtimisht të i quajmë shkrimtarve pas na im janë, që unë në cilësimin e pari quaj para modern. Dhe kemi të boj me Çajupin, kemi të boj me Gjergjfishtën, kemi të boj me Azdrenin, e të jo, jo një mëri, po këta jenë dominantët deri sot që jenë mjedja. Një 5-6, 4-6 të cilët e dominojnë edhe me vlera, si do mës 2 decenjet e para dhe në fillim 3-tës të shekullit 20, me vlera, me kategori letrare, me jenë tjetër, si janë na im janë. Jenë trashiguës të kulturës poetike na im janë, kryesish Lazgush e Azdreni. Po jënë të tjerë që si janë ajmë janë, asit trashegjusi kulturës letrare. Pra, po e quaj, e sheh para po e quajunë. Ju tash mundi me thonë, pse jo pas romantike? Mundi me thonë edhe jo, varet. Po, ende asë është moderne në kuptimin e kategorizimit fort, po shkon ka aja. Pse? Që kryua vetëdia letrare që mësojnë po, edhe vetëdia letrare edhe në kuptimin me pararendësit, sepse këta mund nuk himnizojnë gjallë. Të cilë, po të këshyrë një veç satirën e fuqishme të dy natyrave, të Fishtës, edhe të Çajupit,
lidhje me romantizëm ajo s'ka. As me pozicionimin ndaj shoqënisë, as me mënyrën që shkruhet letërsia, se shkruhet letërsia me funksion, po funksion satirik, jo ideologjik. Keni kuptim se do të vi më vonë kur ideologjika bëhet mark, domosdo, detyrim. Pra, është përtej romantike në letërsinë shqipe. Edhe artikulohet fuqishëm. Baba Musa Ralakuri, çte satirat e fishtës janë edhe sot veprat më të mira të llojit, si vlerë unë mendoj kur më mirë vlerë të pasoj natyre më të mëdha se është krijuar edhe një shek. E shihni që është bo klasik tash. Klasik në kuptimin e literaturës gjithpranueme, mos e merrni klasicizëm, se na skema, s'kem pas kur. Pra, jemi në para moderne dhe moderne. Moderne janë autor që lindin mas 1900. Dhe ju do t'i shihni. Këta e dominojnë dy decenjet e tretë edhe të katërt. Edhe me kualitet, edhe me shkrimin. Dhe edhe pse kanë shkru edhe ma vonë, keni kujdes se autorët duhet të vlerësohen letrarisht me veprat më të mira. Ju lutem mane mend, apo ju thom se po flas edhe nga pozita e profesorit universitar që vijnë këta njerëz. Letërsia në mos është ajo e cila mësohet në shkollë. Nëse ju mësoni mirë letërsinë, ju keni kryer punën. Letërsia në mos mësohet deri në fund shkollës mesme. Ma vonë letërsinë e lexojnë për dashuni, kërshëri të tjerët. Po profesionalisht e lexojnë veç ata që studionë letërsi që janë shumë pak. Pra, ajo që ju i mësoni letërsi, në mas, në numër të mëdha, marën 12 në klasë gjimnazit. T'jeni të bindën si në Shqipni, si në Paris, si në Londër, si në Kijë. Është mosha, deri atëherë merët, kultura, estetike, letërsis, e të jë. Institucionalisht. Ma nej, rrudhet. Dhe me që është kështu, nuk, në klasën e 12 nuk guxon me menu një njëri është i erdha i pa erdhë. Ska të erdhë. Qelësin duhet mi gjithë. Ose shpjegu ose në liber, ose haj që e banë. Jo se kjo i pa kuptu shumë, kjo i kuptu shumë. Qëka dhe me thonë letërsi i pa kuptu shumë? Gjithë që është e kuptu shumë, ose i pa kuptu shumë. Qështë duhet? Se haj pozicionim nga qëka është e tjera. Jo, jo. Letërsia dërën interpretime pa fund. Dhe ju studentëve tu, në zëzve, ju thënë, a një shka? Dikush duke të qëdi, shumë mirë që po përpiqesh me lezu që shë lezu vetë. Dhe në këtë kupte, me këtë kushtreva lativitetit, e ka lirinë dhe profesori dhe në zonë se me lezu mirë tekstin. Për vjeti, për qëtë e lezan. Dhe e man men, atë që i kam ndu vetë, Për me e majtë menë që a i thë tjetërisht të duhet 6 herë me përsëritë edhe bëvaki i bëhet kompleks një prape harra. Se që shkallëzeshe gjëndzaveri që i thunë gjëndzavalli, njëri që e lezërë munin kur se bëhet gabim, si të bëhet që ato dje që e rena, se ka lecu, se është e pa mundin kërë personaj, mi janë ndryshu. Ju e deni këtë punë se i në të një përdet, po edhe vinë edhe në fakultet thonë ashtu, po. Por ato që një letërsinë din çka është puna me të s'ki nevoj me qumane. Se njeriu për ka natyra kërkan. Kur e dan, kërkan edhe ma shumë. Dhe letërsia duhet, ose është e nevojshme, të duhet për të dasht. Nuk ka kjo që këthehet në vlerë. Dhe janë autorë tipike dhe vepra tipike, po këta unë... Si studiot matematika me ato teori tipike të saj... Po le matematika e histori tjetër, le... Po jo, ashtu është edhe letërsia, se kur studiot... Letërsia ka pjesën estetike, po kur studiot është edhe ajo shkendë, sepse ti i merë... Nuk e merë pa qëllim një autor të romantizmit ose një vepër të naturalizmit që të shpjegosh, cilat janë tiparet. Edhe pjesa që zgjidhet pjesa për gjithë më zoj pse i keni bo tre autor për tri vjetë e keni në rrugë. Kjo e konkret. Kret letërsin moderne. Këta janë, shikam, ju i keni librat, unë e di librat e juaj. I di gjitha.
që variantët që janë shkruar deri tash. Gjithaj di. Gjithaj kam shpreh. Shiko dhe ca, ma që e përmendët nuk studiohet dhe nuk kuptohet. Por le. O mos rebre ca ma në tjetër. O status sa ma jo kri status tjetër. Kemi letërsi që i ke thonë Kosovare. Tash s'gudzëm i thonë, se mos s'gudzëm i mi thonë, edhe s'duhet nga gizu. Po mos s'gudzëm, haj, thuje. Me të në qafë, shëqër. Po ti i ke zirë, krejt letërsia Shqipe që i bjenë, edhe kjo moderne, a famë shme viteve, shpadhe, që është absolutisht moderne a dy Shqipe, në të në kuptimet, krejt që aty janë. Këta të tret i përkosin paka shumë qasoj kohë. Çka u bo që duhet veçni me zgjedhë edhe për në tre libra, tri variante. Unë e lo, pyetjen tatë. Edhe në fakt, programet në Kosovë janë shumë të mira, programet e si se ne kemi tekste aty në Kosovë. Po thuje pra. Kanë një, jo, e kryojnë të mami identitetin kombëtar. Jo, le t'ju thotë se librat që janë për ju, e ndë janë matë kësi për letërsin të edhe be për autor të Shqipni se livrat Kosovë. Merë, janë më të mirë. Më të mirë. Për gjimnazë. Ata i kanë më të sistemuara, më të sistemuara. E pra, e pse janë më të mira, pra? Me ditëni, pse? Autart janë njëjtë. Unë e kom shkru atje, se dhe këtu edhe atje, dhe shpia, kjo shpi bëtu se ka fitu edhe atje. E, menda një tash, që shu bo, njëjtë autor, njëjtë shpi bëtuse, mi prodhu librin matë mirë për njëjtë në kohë të letërsi Shqipe, ati, menda një jo.